Fakti që kjo gjë nuk është shkruar në përpyllje dhe me rregullat që kërkon fiks ato konventa Bazelit, do të themi që diçka çalon këtë proces nga institucionet përkatëse. Unë e kam thënë disa, edhe me një mision tjetër, tre institucione janë për të parë në aspektin teknik, po edhe juridik. Ministria Turizmi dhe e Mjedisi me pikën fokale të Bazelit, çfarë ka bërë në marrëdhënie me këtë, Agjencia Kombëtare që është një rol shumë rëndësishëm. Unë citova tre kode, po ka edhe ca kode tjera atje që janë parezikshëm. Duhet kishte bërë një monitorim subjekteve. Nga dolën këto mbetje, sa çfarë sasie doli, çfarë kodi, çfarë përmbajtje rrezikshmërie ka apo s'ka, dhe në fund fare ku do azgjësohen këto mbetje. Që do ta trajtojmë, po. Që do trajtohen, sepse po ta shohësh këtë proces. Po ta shohësh edhe ke leje mendjesore thotë që subjekti në fjalë që ka gjeneruar, do t'i këto mbetje që do të gjenerohen, do t'i trajtojë një subjekt i licencuar. Tati? Dhe tashi, ai dy institucione, po i treti kush është që më vë? I cili? I treti dhe Porti i Durrësit. Po. Porti i Durrësit në momentin që subjekti do kishte don të bënte një eksport, i thot vllai, shkoj merre pak autorizimin. Po. Atje ke ministria dhe pastaj fillojnë procedurën për eksportin e mbetjeve. Po, ideja është tu kanë shkuar dokumenta sipas hetimeve që janë, se i kanë falsifikuar, se çka kanë bërë, se themi dot. Nëse ka falsifikuar,